kuadër të vitit jubilar të 70 vjetorit të aviacionit luftarak shqiptar, Shoqata e Aviatorëve të Shqipërisë në bashkëpunim me Këshillin e Qarkut Durrës kanë organizuar një ceremoni solemne për dhënien e titullit qytetar nderi i Qarkut Durrës pas vdekjes pilotëve Mahmut Hysa dhe Besnik Shaji, si dhe certifikatën e mirënjohjes nga Kryesia e Shoqatës së Aviatorëve. Dy pilotë talentuar që janë shtruar në modele frymëzimi për çdo presë. Ne të gjallët, funksionarë vullnetar e kemi për detyrë, madje detyrim, për çdo kënd që dha gjithçka për atë. Ndaj merita që ulohen u takon atyre të nderuar në sot. Paçka se na ndjekin nga qielli. Komandë Hysa e Besnik Shaji janë këtu me disë nesh. Ata janë se të pëgjit e këtë takimi. Ju falimderit, kolegë, që zbidhët nga lefdia juaj qiellore e u bëhet pjesë e jona qoftë për një orë. Jeni këtu mes kolegëve si për herë, paçka se të dy e keni urryer protagonizmin. Jeni pranë fëmijëve, nipëve dhe mbesave, që janë ndjerë e ndjerë kërnarë për jetën tuaj. Jeni mes të fëtura të shumë, që duke ndëruar ju, në ndëruar dhe ne, Shoqatën e Aviatorëve që e promovuam të ndërim sonet. Ishin të dy sinonimi njëri tjetër, nga jetë e krajin, dy fshatra që nuk ishin nevojë për tulpi. Dy fshatra, Mabinesi Hysës e Borake i Besës, të cilët kërnohen origjinën e tyre si për një fetë. Aktiviteti u zhvilluar në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Të pranishëm ishin antarë të Shoqatës Aviatorëve, titullarë të institucioneve, familjarë, miqë dhe qytetarë dursak. Mahmut Hysa dhe Besnik Shaji, me përkushtimin dhe talentin që i karakterizonin, u bën pjesë e historisë së aviacionit shqiptar, duke mbetur dy nga kontribuesit më në zë të kësaj fushë.